Fundjava shënoi fluks televizjeve të shqiptarëve të Kosovës dhe të Maqedonisë për të kaluar pushimet e tyre në Bregdetin Adriatik dhe Jonian. Në pikën e kalimit kufitar të Morinës, në orët e para të mëngjesit kanë kaluar doganën mbi 100 autobuz, ndërsa uniformat blu bëjnë të ditur se mbi 20.000 pushues kaluan kufirin. Fatmirësisht, kalimi pikës kufitare nuk shënoi urtë të gjata pritjeje, pasi sportelet e të dyja palëve punuan pa ndërprerje. Të pyetur për destinacionin, shumë prej pushuesve kanë zgjedhur Shëngjinin. Bregdetin shqiptar. Ku ça vini? Në Shëngjin. Pse Shëngjin? U më ofër. Më mirë. Edhe pushim nizitore kemi. Durrës. Për pushime? Po. Sa ditë do rrini? Dy, këta ma shumë. Dogan, ka pritje, ka rrë? Ja, s'ka problem, perfekt është këtë. Te kalim disa ditë në pushime verore. Si ja kemi përkështu gjatë jetës? Në Shëngjin. Për pushime? Për pushime. Sa ditë do rrini? Pa s'po këtë dhe ditë pushime është. Pse Shëngjin një është ma mirë? Pa ma ofër, ma mirë, dhe është ta shkojme në Saron pak, po një Shëngjinin e kemë dhe stënesen. Për ku për shkoni? Shëngjin. Për pushime? Po. Pse Shëngjin? Ati më pëlqen. Sa ditë do rrini? Një javë. Si pas të dhënave të policisë së Kosovës, gjershori i këti viti shënoj më shumë se 500,000 hyrje të personave në vendkalimit kryesor në autostradën e kombit në Vërmic, Morinë.